e plagosur nga lufta. E plagosur, plagosur, ama pispilosjen, pispilosjen. Lesht me që nga në bërë pak. E plagosur nga lufta. E plagosur, plagosur, ama pispilosjen, pispilosjen. Lesht me që nga në bërë pak. E plagosur nga lufta. E plagosur, plagosur, ama pispilosjen, pispilosjen. Lesht me që nga në bërë pak.